zhurma e granatës mbas se i aprishi gjumin. Por ajo nuk e friksoi kryetarin Erdenatiq që komuna Mitrovicës së Veriut i është bërë si shtëpi, pasi këtu po qëndron nga 19 maji. Kështu të paktën than në reagimin e tij ku kërkoi që sulmi ndaj objektit komunal që u bë me granatë dore M75 të prodhimit serb, mbrëmjen e SH-s të trajtohet me urgjencë nga organet e drejtësisë. E ndonë se thanë që po mirën me këtë pun, policia ende nuk e ka arrestuar askënd për veprën që u cilësua sulm terrorist. Është delikate, sepse po e shini që kemi edhe gjujtje për shambu me granatë dore, cila është në fakt sulm terrorist. Mirë po, pa marë parasysh, ne jemi të gatshëm të përballim me çfarë situatë. Për të parandaluar përsëritjen e ngjarjes që i dëmtoi dy vetura të policisë, këta të martën zum vend para derës së komunës, bashkë edhe me karabinierët italian. Pa dëme në njerëz. Ky rast është duke trajtuar nga hetuste e drejtorisë përgjithshme të policisë dhe tash jemi duke marrë me rastin. Këtyre procesin hetimor nuk do t'u aleçojnë hiç kamerat e sigurisë. Kamera në çdo situatë sigurisht nuk do të na ndihmon sepse njerëzit janë të maskuar. E për komunarët kjo nuk është situata më e rëndë që e presin këto ditë. Acarimin e situatës sepse që kjo është edhe një lloj përkrohje pi bashkisë ndërkombëtare ku ata s'po dënohen. Një sulm kundër objekteve të Republikës së Kosovës e edhe qytetarëve në veri të vendit e parandaluan institucionet kosovare të cilat kapën arsenal armësh në një vetur me targa serbe në Zveçanë.